Tregu i krypton edhe dhe jeshtë rikthujer fitimeve në sesionin e sotëm duke ndalur rënjën disa ditore. Të martën Bitcoin zbriti posht 39.000 dolarve duke prekur nivelin më të ullet që nga një djetori, ndërsa sot ka fituar rreth 2% të vlerës duke unë gjithur pran 20.000 dolarve. Bitcoin ka rënë me rreth 19% që ku registroji nivelin e 29.000 dolarve me njerë pas e autoritetet në shtetet e bashkuara miratuan fondet e trektuara në shkëmbim. Disa analistë kanë vënë duke presionin në fatë të të shqitjes pasi nga fondi Grayscale Bitcoin Trust kanë ndalë rrët 2 miljard dolar që nga 19 janari, ndërsa iShares Bitcoin Trust i BlackRock dhe Wise Origin Bitcoin i Fidelity kanë një orë flukë se hyrëse për rrët 1 miljard dolar se cili. Në muajt për para se Komisioni Letrave me Vlerë dhe Shkëmbimeve në Shobat i e dritën e shile për të filuar trektimin, imesetorët blem Bitcoin në pritje të miratimit. analistët e kanë pritur këtë korigjim të Bitcoin, ndërsa vjojnë besojnë se rënja mund të rikthehet sërish drejt 36000 dollarëve. Në anën tjetër pritshmërit janë të larta që gjatë këtij viti Bitcoin të kaloi nivelin më të lartë të gjitha kohërave prej 69000 dollarësh në nëntor të vitit 2021. Rënia e Bitcoin javë të fundit ka ndikuar gjithashtu edhe në rënien e tregut në tërësi. Analistët shprehen se paqëndrueshmëria në, në tregun e kripto monedhave do të vijojë, ndërsa ngjarja e radhës e rëndësishme do të jetë përgjysmimi që pritet të ndodhë në muajin prill topli vitit.